krishterët ortodoksë festojnë ditën e emrit për të nderuar festën e shenjtorit të tyre mbrojtës, emrin e të cilit ata morën në ditën e pagëzimit. Duke qenë se pagëzimi është rilindje shpirtërore dhe fillimi i një jete të re në Zotin, në traditën e krishterë ortodokse, personi i cili pagëzohet në emër të Shën Trinisë merr një emër të ri, emrin e një shenjtori, jeta e të cilit do të jetë një udhërrëfyes dhe shembull për atë që merr emrin e këtij shenjtori, në ditën e pagëzimit. Gjithashtu shenjtori konsiderohet edhe mbrojtësi dhe ndërmjetuesi qiellor që i lutet Zotit në emër të besimtarit. Të Shën Andon o asketi, zgjedhën e Zotit Jisu, përmbi supet e ngre me gaz, dhe përdheshtrin me kryq, Kryelartin Satan të zim dhe me banorë çdo shkretëtirë mbush me manastire murgë dhe asketinj Lum ti o Shënar o lavdi e murgërve pra Zotit Krisht Lutu për gjithë ne që të shpëtohemi. Kronika e ditës së sotme në Media Ngjallja do të ndalet në kishën e Shën Nikollës në Elbasan, në ditën ku kremtohet Oshënar Andoni i Madh, emrin e të cilit mban edhe mitropoliti i Elbasanit, Shpatit dhe Librazhdit, Hirësia e Tij Imzot Andoni. Le të jetë o Zot, përdëllimi yt mbi ne, Sikundër kemi shpresuar tek ti. Hirësia e Tij, Mitropoliti i Elbasanit, Shpatit dhe Librazhdit, Imzot Andoni, lindi më 7 dhjetor të vitit 1969 në Tiranë. Në vitet 1996-1999, kreu studimet në Akademinë Teologjike Ngjallja e Krishtit, Shën Vlash Durrës. Në vitet 2002-2006 studioi në Fakultetin Theologjik të Universitetit Kombëtar Kapodistria të Athinës. Përfundoi studimet master në Dhjatën e Re në Universitetin Aristoteli të Selanikut. Është diplomuar në nivelin master dhe në degën në Sociologji, Psikologji, Komunikim të Arsimit të Lartë ISAT. Gjithashtu është diplomuar në Universitetin UBIS të Gjenevës. U qeth murg dhe u hirotonis dhjak në vitin 2000 nga kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Fortlumturia e Tij Imzot Joani, atëherë mitropolit i Korçës. Më 21 nëntor të vitit 2002 u hirotonis prift nga Fortlumturia e Tij, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, i ndjeri Anastas. Më 21 nëntor 2006 u hirotonis episkop, duke u caktuar episkop i Krujës, episkop titullar dhe ndihmës i kryepiskopit dhe shërbeu si protosingjel i kryepiskopatës së hirshme të Tiranës. Me vendimin e Sinodit të Shenjtë për krijimin e Mitropolisë së Elbasanit, Hirësia Andoni u caktua mitropolit i saj. Frymëzimi i tij u krye më 17 prill 2016 në kishën e Shën Nikollës, Elbasan. Është anëtar i bordit të Fondacionit Frymë Dashurie, anëtar i bordit ekzekutiv të Fondacionit Klinika Ortodokse Ungjillëzimi. Ka qenë anëtar i Komitetit Ndërfetar të Shqipërisë dhe ka dhënë mësim në Akademinë Theologjike Ngjallja e Krishtit Shën Vlash Durrës në periudhën 2006-2012. Ka marrë pjesë në shumë konferenca, takime dhe aktivitete duke përfaqësuar denjësisht Kishën e Shqipërisë. Kryepiskopin tonë Joan, kryepriftërinjtë, priftërinjtë, dhjakonët, tërë vllazërinë tonë më Krishtin, kombin tonë shpresëtar, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullin, të gjithë ata që banojnë dhe ndodhen në këtë qytet, enoritët, epitropët, ndihmëtarët dhe dhuruesit e kësaj kishe, si dhe të gjithë ata që marrin pjesë në këtë liturgji hyjnore, i kujtoftë Zoti Perëndi në mbretërinë e tij, gjithnjë tani e përherë në jetë të jetëve. Amin. Në liturgjinë hyjnore në të kremten e Shën Andonit të Madh, meshuan gjithashtu edhe klerikë të Mitropolisë së Hirshme të Elbasanit, priftërinj dhe dhjakonë. Gjithashtu, kori bizantin nën drejtimin e pedagogut të Akademisë Teologjike, zotit Harallam Tereziu, krijoi një atmosferë me të vërtetë shpirtërore. Vëllezër e motra, sot kemi një ditë e cila i kushtohet një nga etërve oshënarë ose asketë, murgjër pra, i cili me të drejtë është thirrur edhe si ati i asketërve. Bëhet fjalë për Shën Andonin e Madh, i cili jetoi në Egjipt në shekullin e tretë, si i krishterë në jetën e tij, dhe donte që të përmbushte me gjithë shpirt atë që Zoti kërkonte për njerëzit dhe veçanërisht për jetën e tij, dhe na thuhet që ndërkohë që ishte në këtë kërkim të tij personal, Në kohën që vajti në kishë dëgjon ungjillin, fjalën e Zotit, i cili i drejtohet djalit pasanik edhe i thotë, në qoftë se do të jesh i përsosur atëherë, shit gjithçka, ndajua të varfërve, edhe eja e më ndiq. Këtë fjalë Shën Andoni e mori personale. Nuk e pa thjesht si një shembull që mund t'i jepet të gjithë njerëzve në kuptimin për të mos lakmuar pasurinë, Por ai e priti ashtu siç edhe u lut, si një këshillë për jetën e tij. Dhe na thuhet që ai me të vërtetë, çfarë pasurie kishte trashëguar nga prindërit e tij, ua ndau të varfërve. Ajo që është më e rëndësishme dhe që vazhdimisht Shën Andoni thekson, është të shikojmë veten tonë. Vazhdimisht ne fokusohemi tek të tjerët. E kemi shumë kollaj të gjejmë gabimet e të tjerëve. E kemi shumë kollaj t'i kritikojmë ata. Dhe e kemi akoma dhe më kollaj që t'u japim këshilla se çfarë duhet të bëjnë. Po nga krahu tjetër, e kemi pothuajse të pamundur shpeshherë të shikojmë kush janë mangësitë tona, kush janë dobësitë tona, edhe për më tepër të bëjmë diçka për të rregulluar këto. Kjo kërkon me të vërtetë një angazhim të plotë e të madh shpirtëror. Për këtë arsye, jeta shpirtërore nuk është e lehtë. Ajo mund të jetë e bukur, sepse çdo hap që bëjmë, ne largohemi nga e liga, nga mëkati, dhe çdo hap që hedhim, e hedhim drejt Perëndisë. Perëndia na ndriçon mendjen, na ngroh zemrën dhe sigurisht edhe ne fillojmë të ndjejmë praninë e Tij. Por kjo është një përpjekje aspak e lehtë. Zoti Krisht na thotë që kush do të vijë në mbretërinë time, do të duhet të ndjekë rrugën e ngushtë, e cila shkon lart. Ndërsa rruga që shkon në humbje është e gjerë, edhe është tatëposhtë, dhe shumë njerëz fatkeqësisht ndjekin atë udhë. Në përfundim të liturgjisë hyjnore, Mitropoliti Andon lexoi dhe uratën e bekimit të grurit për nder dhe kujtim të Shën Andonit të Madh. Ti që i përsose të gjitha me fjalën tënde, o Zot, dhe urdhërove dheun të nxjerrë fara të të gjithë llojeve për shijimin dhe ushqimin tonë që me farat i tregove të tre djemtë edhe Danielin më të shkëlqyeshëm se ata që ushqeheshin me bollëk në Babiloni, Ti, o mbret i tërëmirë, bekoji edhe këto fara së bashku me frutat e ndryshme dhe ata që marrin pjesë prej tyre shenjtëroji se këto janë vënë përpara për lavdinë tënde dhe për nder dhe kujtim të Shën Andonit të Madh Dhe për nder dhe kujtim të të mbaruarve me besim dhe shpresari, dhe jepu e mirë atyre që i kanë mirërregulluar ato dhe atyre që e festojnë kujtimin, të gjithë sa kërkohen për shpëtimin dhe ofrimin e të mirave të përjetshme, me ndërmjetimin e Zonjës sonë të pacënuar, Hyjlindun dhe gjithmonë Virgjëreshës Mari, të Shën Andonit të Madh të lusim sot të gjithë shenjtorëve të tu, se ti je ai që bekon dhe shenjtëron të gjitha o Krisht Perëndia ynë dhe ty ta drejtojmë lavdinë bashkë me Atin tënd pafillim dhe Shpirtin tënd të tërëshenjtë, Të mirë dhe jetëbërës, tani e përherë, në jetë të jetëve. Gjithashtu, në emër të klerikëve dhe besimtarëve të Mitropolisë së Elbasanit, At Gjergji, Stavrofor dhe Ikonom, përshëndeti me fjalë urimi Mitropolitin Andon, në ditën e emrit të tij. Faleminderit At Gjergji, faleminderit për fjalët në emër të gjithë klerikëve. Edhe unë dua të falenderoj radhë të parë klerikët që na erdhën sot. Edhe patjetër i falenderoj për përkushtimin, për angazhimin e gjithë këtyre viteve që e kanë pasur pranë famullive, njerëzve. Perëndia t'i bekojë, sepse siç thotë ajo shprehja, trimi i mirë me shokë shumë, nuk ka trim të vetëm. Kështu që në një farë mënyre, priftërinjtë janë pasqyra e peshkopit, po edhe pasqyra e priftërinjve është peshkopi, edhe e kundërta gjithashtu. Por sot ju falenderoj të gjithëve juve që ishit të pranishëm, Perëndia t'ju bekojë e përherë të jemi kështu bashkë, të bashkuar me hirin e Perëndisë. Gëzuar të gjithëve e faleminderit. Më pas, Mitropoliti Andon organizoi një pritje në ambientet e Kishës së Shën Nikollës, duke dëgjuar urimet e shumta të klerikëve dhe besimtarëve pjesëmarrës në liturgjinë hyjnore, me fjalët Për shumë vjet o Kryezot! Dhe, si gjithmonë, një fotografi për kujtim.